Mbeti dhe rëndë situata për shkak të zjarreve, zyrtarisht njoftohen 33 vatra zjarri në të gjithë Shqipërinë, pjesa më e madhe të cilave janë të qëllimshme. Në shumicën dërmuese të rasteve, vatrat e zjarrit janë shkaktuar nga dora e njerëzit dhe aktualisht 55 autor të dyshuar janë kapur dhe janë dërguar përpara organeve të hetimit dhe të drejtësisë. Një prej zonave problematike mbetet Korça. Zjarri i rënë në parkun kombëtar të Bozdovecit në Drenov të Korçës ka marrë për masa të reja duke dalë jashtë kontrollit. Por rjedhoi nga flakët është rrezikuar dhe fshati turistik i Dardhës. Prej dy ditësh më shumë se 70 hektar janë ndjekur plotësisht. Situata kritike në këtë zonë ka bërë që shtabi i emergjencave të sjellë një helikopter për shuarjen e flakëve. Ndërkohë dy vatra zjarri vijojnë të jenë aktive edhe në Voskopoj, në malin e Barsit, në fshatrat Hoshisht, Floq dhe komunën e Udenishtit në Pogradec. Sipas shërbimit pyjor në këtë qytet janë ndjekur 100 hektar pyje dushku. Ndërkohë policia ka ndaluar këtë të hënë dy vëllezër për zjarrvënie të qëllimshme të pyllit në kullat e Gjergjevicës, komuna Voskopoj. Vëllezri Gjergji dhe Vasila Qnani akuzohen se 3 ditë më parë me dashi i kanë vënë zjarrin pyllit me pisha në afërsi të rezervuarit të fshatit, ku dhe janë ndjekur 35 hektar kryesisht pisha. Në kushte kur deri në tani në qarkun e Korçës janë evidentuar gjithse 35 vatra zjarri, dy vëllezrit janë të ndaluarit e parë për zjarrvënie. Në të gjitha rastet sipas shërbimit pyjor, zjarret kanë qenë të qëllimshme. Një tjetër zjarrvënie e qëllimshme ndodhi ditën e diel në Tepelen, ku sipas soi u dogjën 65 hektar kullod dhe 10 hektar pyll me lisa, duke shkaktuar një dëm prej 135 milion lekësh. Autori i zjarrvënies 65-vjeçari Servecina është arrestuar në orët e para të mëngjesit të SH-s. Shtetasi nga fshati Dhemblan i Tepelenës i vuri zjarrin kodrës në vendin e quajtur Ormen, në malin e shtëpezit, me qëllim rigjenerimin e kullotës. Sipas ojërës së fortë, zjarri është përhapur në një sipërfaqe shumë të madhe kullote, duke përfshirë dhe pyllin me lisa në malin e shtëpezit.